Përshëndetje, unë jam Lesa. Përshëndetje, unë jam Kiara dhe jemi në after party në Duana Vjollcës. Gati Lesa? Shumë gati. Pushime jashtë vendit apo në jugun e Shqipërisë? Jashtë. Një pijama party me shoqet apo një dark romantike buzë detit me partnerin? Pijama party me shoqet. E dia. Të humbësh 5 kg apo të jesh 5 cm më gjatë? Të humb 5 kg. Prezantues apo bad boy? Bad boy. For life. Në lidhje apo single? Në lidhje. Dasëm private apo dasëm tradicionale? Pas një rast tjetra. Pse ku do mardosh? Zdo mardon. Nuse në Shqipëri apo në Kosovë? Zdo në Kosovë. Të pëlqen ai më shumë ty apo ti atë? Është kështu, reciproke. Seks në det apo në jacuzzi? Jacuzzi o një. Në det. Të jetë më i gjatë apo më i shkurtër se ti? Se kam problem. I mirë si Christian Grey apo seksi si Cristiano Ronaldo? Asë njërë jashtë të rivolaj. Dona Mema apo Chiara Tito? Ma bëndë vështirë do një, po... Po se më... Chiara Tito. Mini fund apo jeansën? Jeansë, gjenditën. Pasta apo ushqimet shëndetshme? Pasta. Faleminderit që na ndoqët. Mos harroni të bëni like edhe subscribe në kanalin e Luana Vjollcës. Përqafime.